Maqedoni, prokuror nga prokuroria e posaçme, ndodhen në ambientet e drejtorisë për sigurinë dhe zbulimin, ku ata kërkuan të kenë akses tek sistemi i tyre kompjuterik për të zhvilluar hetime lidhur me skandalin e përgjimeve. Por shërbimi sekret i vendit nuk pranon t'u jap të dhëna prokurorëve, madje i fajson ata për rrezikimin e sigurisë kombëtare. Prokuroria e posaçme thotë se po zhvillon hetime edhe për dy raste të reja që e kanë burimin tek përgjimet. Të ndjekim porosi korrespondentin ton në Shkup, Isak Ramadani. Prokuroria e posaçme duket se është e vendosur që të shkojë deri në fund çështjes së përgjimeve, por apo i paraqiten asaj pengesa në këtë rrugë. Një ekip i prokurorisë së posaçme përfshir kryeshefen Katica Janeva, prej dje pasdite ndodhen në ambientet e drejtorisë për siguri dhe kundër zbulim, siç njihet shërbimi sekret, për të hetuar rastin e përgjimeve që mendohet se ka përfshir mbi 20.000 vet. Autoritetet e shërbimit sekret nuk po ulejojnë qasje prokurorëve në kompjuterat dhe programet e tyre, ndërsa drejtuesit e prokurorisë së posaçme quajnë këtë një precedencë. Prokuroria ka marrë leje nga gjykata themelore për të bërë kontrollin. Krye prokurorja e posaçme Katica Janeva u tha mbrëm pas mesnatë gazetarve se ajo me ekipin e saj do të qëndrojnë në zyrat e drejtorisë për siguri dhe kundër zbulim derisa të zbatohet plotësisht urdhri i gjykatës. Po vend numrojmë, diskutojmë, debatojmë, por ndodhemi në një pikë të vdekur, e përshkruajti kështu gjendjen zonja Janeva. Nga ana tjetër, zëvendës ministri dhe drejtori i Byros për Siguri Publike në Ministrinë e Rendit, të dy kuadrot të VMROs, të cilët ishin të pranishëm në zyrat e shërbimit sekret, pa ndonjë arsye të qartë, thanë se prokuroria e posaçme po rrezikon sigurinë kombëtare të vendit. Se cila prej palëve akuzon njëra tjetrën për sjellje arrogante. Prokuroria e posaçme e cila u themelua pas marrëveshjes politike ndërmjet katër partive më të mëdha në vend para një viti, synon të marrë të dhëna për të gjitha bisedat e përgjuara nga viti 2008 deri në 2015. Skandali i përgjimeve u publikua në fillim të vitit të kaluar nga drejtuesi i opozitës Zoran Zaev. Në një pjesë të përgjimeve telefonike dëgjohen zyrtar dhe ish zyrtar të lartë të pushtetit, duke folur për manipulime zgjedhore, trysni ndaj bizneseve dhe medias. Pas shumë muajsh, ministreja e punëve të brendshme Gordana Jankulovska dhe shefi i shërbimit sekret Sasho Mjalkov dhanë ndërheqjen, po ashtu dhe njëri nga personat më të ekspozuar në skandal, ish ministri i transportit Mile Janakievski. Ndërkaq sot prokuroria e posaçme njoftoi për hapjen e dy rasteve të reja që burimin e kanë po tek skandali i përgjimeve. Bëhet fjalë për dyshime në manipulimin e mjeteve buxhetore për ndërtimin në një lagje të quajtur Qyteti i Diellit në Shkup dhe për punime në Muzeun e Luftës Maqedonase, i njohur si Muzeu i VMROs. Të dyshuarit janë zyrtar ose ish zyrtar të lartë në Ministrinë e Transportit dhe atë të Kulturës që kanë shpërdoruar mjete në një vlerë prej 1 milion eurosh. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.